Jo, ta, ta nxorëm ne. Ja, ja. E futëm dje, e nxorëm po dje. Ku? Par dje, kur e futëm ne? A zotëri? Ja. Tani pyetja është me qenë se jeni të dy, si do e kam kështu Po. domethënë si dikush thot këtë, dikush thotë Po, thot diçka s'ka- tjetër për S'ka shembull. rëndësi, po. Po, tani kush e ka në dorë? Kush e ka në dorë sipas jush? Ka me pas në dorë. Në përgjithësi, për shembull. Ja, të flas Shtetin, shtetin. Jo, më ku ku çka më aty për shembull kur unë them kush e ka në dorë? Nuk kuptova që për çfarë bë pyetjen. S'të kuptoj për çfarë bë Ti çka pyetjen. ke në dorë? Ke në dorë diçka ti? Ë? Ti. Po, kam qenë. Jo, ma, jo, jo, gjona fizike. Jo, jo, E, se pa, në- se- ky rreth larg. o. E, të lumsh, Ai, jepe këtë. Unë e, kam marrë shkollën, unë jam njeri me shkollë, unë Po. kam punu në fakultet, Po. po puna që në dorë, të shti në dorë, me thonë drejtën, personi munohet vetë, po po s'pat një shtytje nga tjerët, Do me të ka- shty dikush nga mrapa. Duke shty se nuk bëhet. Munohu ti sa të dush, munohu që të bësh, të arrish atë që duhet, Po. por pa ndihmë Vetëm dikujt jo, domethënë. vetëm nuk Sa do bëhet. që e ke në dorë. Sa do që bëhet, se s'të le kush. Po. S'të lën me hec. Në çdo fushë të jetës është kjo gjë për shembull. Në çdo fushë të jetës. Edhe kur e ke Për vetë shembull, në dorë, domethënë, do prapë vetë nuk ta- nuk duhet nuk me përgjigjet. fjalë, duhet të jetë me fjalë një gjithmonë është një që dikush përgatit para dhe ti mund të shkosh mbrapa, se nuk bëhet ajo që ha se unë do ta bëj këtë gjë, po jo. Nuk di si vje puna, ti mund ta bësh, po dikush tjetër delet Me qenë se thatë që jeni me shkollë, me studime, keni studiuar, te keni lexuar diku apo ta ka tregu jeta vetë ndër Jo, vite? në jeta përse unë kam kalu, kam masë një demokrati, unë kam punë, kam marru për eh, rrymën e ulët për Telekom, kam punu 17 vjet në Telekom, ja 5 vjet kam punu në fakultet, dega Aleksandr Mesiu kur u hap në Peshkopi, a? Peshkopi, që e mi fjalë, po Ju zotëri si mendoni që të marrim edhe një mendim zotërisë? Nuk mor vesh këtë punë. S'do me marr vesh, a? Si, unë e kuptoj që merr Unë vesh. nuk e gjë që s'ke në dorë, s'merr vesh. S'ke fare si gjë në dorë për Aty shembull. ka forca, o e drejta. Ku është forca është e drejta. Pa, pa. Lodhë sa dush ti. Forca, A? forca Jo, tha i shprehje të bukur, aty ku është po forca, forca, është po e unë drejta, s'e pra. bëj, unë s'e bëj forcën, Pa. e bë dikush tjetër. Ti je njeri me shkollë, nuk Po. s'ke se si, domethënë ti je me E, po. je me arsyetimin, jo me Po, dhunën, jo me po, forcën. me- Janë pra keni dy këndvështrime të ndryshme. She sa mirë është që kur ka një vetëm afro. Nuk, Forca e e, drejta, do sa dush ti. Që Mëno sa dush ti. Ai që ka forcën, Si është ajo shprehja e, e vjetër shqiptare? I drejti mbytet, Po nuk, jo, zhytet por a, nuk mbytet. lumsha, po. Zhytet Pra, por nuk mbytet. Sado që mund të ketë forcë, mund të ullet Drejtësia, dikush, por do dalë e drejtësia drejta. do të mbune, por për të myt nuk të mytën. Nuk të mbyt, po. Prapë se prapë do dalë në dritë. Ndroje e vërteta. Do dalë në dritë. Do Qëndron dalë e vërteta se s'ban. Pra, sado që Ore, sot ti dikush je, ti dikush je, mund të jesh Zoti, Zoti janë një, po Jo, mund të jesh pas- Zoti janë një. Ama nesër mas nesër ti do bish dhe s'do jesh askushi. po. Kjo është ajo që ne e, e humbim, ë, e Ma, humbim po. a, Do jesh. Po tani- se va- varet që sa ke në dorë nuk do të bësh. A, dolëm shë këtë tema që thash unë çka kemi në dorë. Sa të kesh në dorë, zotëria se ti sa kupton. të kesh në dorë Ose nuk do s'don. nuk do të Don bësh. apo- A më kupto? Sa të kesh si ka në dorë. Ngjo, nuk e kupton e, ngjo, sa të kesh në dorë s'do të bësh. A më kupton? Se nesër mas nesër do vi radha si i tha, e din atë llafin e mos bë shumë si vjen radha ke unë? Mos bë shumë, se do vjen dhe radha dhe Në ke unë. kuptim, për mirë apo për keq? Jo, jo, Për mos mirë- bë shumë, dash për mirë, dash për keq. Ti Si do vi sot radha? do vi radha në kumë, fjalë, ti nesër e A, hum. e kam radhën të Po, bësh ti herë, po, do bësh po. gjithë domethënë, është Pastaj vjen mu radha. Pra ne s'duhet të bësh. Sa më shumë duhet të bësh gjëra të mira, a, po, t- tani duhet bësh apo s'duhet bësh tani? duhet të bësh gjëra të mira. Po. Si për veten, si për popullin, si për Po njerëzimin. sot çfarë bëjnë? Bëjnë më si shumë gjëra të mira apo gjëra të këqija? Ah, këto nuk u merret vesht. Nuk merren vesh ti. Këtini nuk u merret vesht. Ta them drejt. Kjo nuk është Po këtu në Shqipëri, një do që ta ta bëj pak më konkret edhe për zotërinë. Kush e ka në dorë? E kanë në dorë ata apo e kemi ne? Jo, ne e kemi. Çka? Jo, ore shok. Seriozisht e ke? Jo, tani se mos e Dëgjoj, jo, e ke gabim. Populli e ka në dorë. Ku e ka në dorë? E, populli po, kur shkoj aty ke duhet me shku, bëj të drejtën. Të jap të drejtën. Ama nuk lan, nuk lan, e me zor. Ah, pa shembull që s'kemi gjë në dorë, ne, ti mund ta kesh në dorë, po s'të S'të lën, s'të lën. Si ka thonë ai? Thirri, thirri të përgjigjet, po i shkreti kokulur dha. Po, dakor, Nuk dakor. bën zë. Dakor. Do pra ti Dakor. Apo Pas një gjë mu. Ky zotëria foli shumë, shumë bukur, mu më pëlqevi. Po, bravo. Po si mund të vesh një shef krimesh sandist? O kjo tmerr. Kjo një tmerr i madh. Një shef, një shef krimesh, e kim komshi këtu e kini. Sandist. Se çfarë shpresë ke ti? Se asnjë shpresë, fshi. Shteti është i fuqishëm, do punojnë, do Po hanë. mirë pra, tani se dalim pyetje tjetër se është shumë diskutim i lezetshëm, i mirë. Pra, shtetin është jemi ne pa është shteti, pa është shteti pa jemi ne. Pra, si si Shteti- ndërlidhet kjo? Është shteti prej mine, se mi Ka vu njerëz pa shkollë, Është janë bërë nesh, janë Është janë bërë nesh, vic. se kemi në dorë që e zgjedhim që Ta fa thash une. Unë ta thash, populli e ka ndër, po s'mund bëj gjë. Mirë pra, tani jemi ne që është shteti, po është shteti që Jo, jemi ne. jemi ne prej shteti, se po Që s'qe është populli, shteti. po, po Pra, s'qe jemi ne populli, që është shteti. nuk Po është jemi shteti. ne, Nuk është shteti. nuk ka shteti. Fare, ashtu. Jemi ne, Jemi në mi rregull? fjalë. Unë në rregull jam. Populli Po Unë ti në rregull ki qenë apo? s- Unë unë jam në Unë rregull. jam ma. në rregull. E kalo, Unë- e unë- Sa kalo, të jene, e, sa të e jene kalofshi mirë, gjithë Kënaqësi që- dëgjo, e kalofshi mirë, çdo gjë për vetën e vet, mundohet ta bëj me krahët e vet, me mundin e vet, se me prit prej tjetrit nuk vjen gjë. Po sot a është kthy model për me me prit nga tjerë dhe me prit nga vetja? Jo vallai nga tjetër më sprit se sot ka Jo, marru, sot, ka sot si e shet ti domethënë. S- unë unë nga vetja ime. Po e, O po e ti në rregull, më po them përgjithësi, si si përgjithësi, përgjithësi trendi, m- çfarë modeli po krijohet sot domethënë? ne Presin nga tjerë dhe presin nga vetja. Për shembull, po marrim shembull, ë, një fëmijë pret nga prindi vet që ta zgjohet i thotë ço dil puno Po bë. s'diskutohet e, nga Apo duhet prindi. çohet vet. Po s'di, s'diskutohet Dalim nga nga ajo që prindi. duhet dikush nga- Po, duhet shty, Ta shty dikush. duhet shty, se po shtyu dikush nuk hi kërkun. A kupto? Vuv dër shteti dhe bëhet, s'vun i dër shteti s'bëhet. Okej? Të uroj Gjithë shëndet. mirët. Faleminderit, E kalosh mirë. kënaqësi. Gjithë mirët. Të blem bashkë tash ne. Bashkë të lejmë kështu. Sa të jenë gjyqtarët e plepave, Ka shumë punë. sa të jenë gjyqtarët e plepave, Po. edhe sa të jenë pleq në punë, nuk ka shtet. Si Sa të jenë pleq në punë, o, ba, pas njërë. E gjyqtarët e plevet, që kanë ba mësues me katë me të mesmen, gjyqtarë. Y, sa pensione kanë dhane, sa gjana kanë dhane, o të merë, të merë, se që kanë bërë ato. Po, po, është i shnosh, me një shnosh, në trup shnosh, i thonë. ashtu është. Po, Me një shnosh, trup shnosh, me një dobët, nuk, me një shnosh, nuk do dobët. Veç ti je shmije, Përshëndet. ti je shmije. Përshëndet. Punë të marrë. Kur të kesh Faleminderit. ndonjëherë ndonjë punë për atë Po. ato pleq, më thuaj. Po, mirë. Ato pleq, më Për thuaj. ato ple. Si E mor vesh, e mor vesh. të vjen dobi, të vjen dobi bibilina në të Po, I riu, i riu bën punë, ai qa martel i ri, presioniari.